shtetarët vetë. E qartë. Do të lidhemi tani shkurtimisht përsëri edhe me Kuksin, me një qytetar nga atje, zotrin Ferit Dida. Përshëndetje zotri Dida dhe mirë se erdhe në A23. Faleminderit. Atëherë, po bëhet fjalë për vendimin të cilën e mori qeveria e Kosovës për tri dozat të cilat duhet të jenë për të kaluar kufirin. Na tregoni tani ju si qytetari Kuksit, sa ju ka prekur kjo për të kryer punët tuaja, e sidomos për ata të cilat punojnë në Kosovë? Qeveria Kosovë njërë ka bënë një gabim të madh shumë për mund. Arsyeja për që në prezident kemi njështë të smurë, i kemi me dializë. Ato nuk shkojnë për mojë 48 orë. Ne kemi një knasi që a hapë kufini, është herë dytë kurti që e bënë këta. Nuk kemi të folë për parti, kemi të folë për poplin, që të jemi të mbyllur sot. Në vitin 2022, kja është tërë, dhe nuk është herë parë që e bënë. Është herë dytë, Kuksit, japreve këtë rrugë, i këpre bukën, i këpre misin. Pse qeveria Roma nuk vapret rrugën shqiptarve të Kosovës, që treve që ka virus, pse kurti është herë tretë që e bënë këta, kush është tyjnë këta, pse vetëm me Shqipërinë ka një hakmarit madhe, pse se bënë me tjetë ma tonë, këta vetëm grek e kanë bënë në Korç, e në Kagavi, po jo në midis komë shqiptarë, ku në përpresim dita ditës, që të hapët kufini kretë, e jetë të mbyllët. E qartë, në të njëjtën kohë, zotë i Dita, faktikisht i dim që Kuksi ka bërë shumë për Kosovën, e sidomos në eksodin e vitit 1999. Tani, në tregoni se cilë është kërkesa juaj, apo apelit të cilën për i bëni qeverisë Kurti, saj përket.